News 24. Është njeri i lirë që News 24 ka ftuar si ekspert, që do të thotë Shpendi luan me me fytyrën e vet që ka investuar një jetë. Këtë mos e harroni. Pra, ka sa herë shihni dikë që po e shihni në televizion, bëjini pyetje vetes. Ky flet sepse është papagall apo ky flet sepse është mendja e lirë që ka gjetë vendin ku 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 të hedhi farën e tij të lirisë. Jo, ka dhe diçka ka dhe diçka tjetër. Ti mund të bësh një ndryshim brenda një televizioni, brenda limiteve të televizionit o avokat. A kupton? Pra, unë du me sjell konceptin logjik, pra të përdorim logjikën, mos për më thënë mos flasim politikisht korrekt. Sepse unë e kam arenën time të të folurit lirshëm fare, a kupton? U të flas këtu. Çdo ditë javë. Çdo ditë javë, mjafton çelësin e kam, vi këtu, hap kamerat, u dal njerëzve flas. Mos se mungon liria. për të folur, që thush gashi vajti atje dhe unë jam rrogtar aty. Bile s'ku ta gjesh si unë, unë unë refuzoj vlla. Kam parë katër ftesat, kam qenë këtu prezent kur i ke refuzuar në katër televizione. Kam qenë këtu.